qet, që së fundmi duke se ka marrë goxha një lloj fame sa i përket përdorimit të ti në shumë sektor dhe thuaj se tash edhe nga të rinjt. ChatGPT është një platformë për komunikim të drejtë për drejtë ose në ndryshë thirrët si chatbot. Mirë po është i bazume në inteligjencë artificiale, pra kërkesat ose komunikimet që i bëjmë përmes këtij chatboti, përgjigjet që i marrim nga i bazohen në disa modele të inteligjencës artificiale. Në parim, inteligjencë artificiale është në përgjësi një teknologji e cila mundohet që përmes modeleve të ndryshme që krijohen në bazë të dhënave që vetëm se ekzistojnë, me na kriju ose me na pru një përmbajtje e cila i përgjigjet kontekstit për cilin edhe ne i kemi bërë disa pyetje. Para se marrë në emision, e përdora pak këtë platformë, edhe gjithashtu komunikova në gjuhën Shqipe, përshkak se mundesh me komuniku në gjuhë të ndryshme, edhe një për pyetjeve që ishte se çka është inteligjencë artificiale dhe pse përdoret inteligjencë artificiale. Dhe ajo që është shumë interesante është përshkak se kontekstin me të cilin ta kthen përgjigjen është shumë i sakt, në bazë të elementeve pra që, ose të dhënave që ekzistojnë në databazën ose bazën e dhënave ku referohet kjo platformë. Pra, mund t'i bëjmë çfarë do lloj pyetje, çfarë do lloj kërkese për cilën mund t'jemi të interesuar si njerëz dhe sigurisht do të marrim një përgjigje apo jo zoti Desko. Po në parim inteligjenca artificiale pra nuk është një mrekulli ose diçka që pra bazohet në disa të dhëna të mahershme. Deri më tani gjitha pyetjet që i kam bënë në ChatGPT ku mor përgjigje interesante. Më herët gjatë pushimeve dimërore, më falni, kur kanë qenë fëmia në pushim, e shkruaj tani në ChatGPT, thashë një ese si kemi kaluar pushimet dimërore. Zakonisht kjo është pyetja që i bëhet fëmijëve zakonisht kur shkojnë kur fillojnë në shkollën dhe u çuditë ose u manhita në bazë të kontekstit edhe shprehje të sakta për një ese cilën e sjell. Dhe ja u ke letu punën sigurisht fëmijëve. Sakt, mandej publikova në Facebook, ku ju thash profesorave të kësaj lëmije që mos e bani këtë pyetje sepse tash vetëm ekziston një përgjigje e cila mundet copy paste edhe me arsye gatshme. Po, se pikërisht kjo çështja është edhe goxha shqetësuese se ka pasur shqetësim edhe prej profesorëve, të cilët janë me renome në universitete po ashtu me renome në gjithë botën që ta zëm nuk po arrin ti pranojnë në punimet akademike të studentëve, të cilët ata i kërkojnë në fakt që